Si njëjë si kësaj. Neve këtu je ekspert. Po, edhe në këtë rast, lojtari mbrojtës, lojtari mbrojtës nuk ka qëllim absolutikisht topin. Ka të baj vetëm me lojtarin sulmues, qyre hiç nuk kqyr ai kurgjo. Lojtari mbrojtës fillimisht është që e pengon lojtarin sulmues. Këtu është dhënë ndërhyrje në sulm. Shumë gabim. Faulli Diarniksit në sulm. Kush është faulli, të lutem? Faulli, faulli në këtë rast, në këtë rast ka të baj me tërheqje dy, dy luftim për topin. Po. Edhe në rastet e dy luftimit. Dhe me thonë, këtu ka arrit me përfitu lojtari sulmues me shënu me gol dhe kjo për mendimin jem gjyqtari o dasht të pranoj këtë gol se gol është i rregullt. Nuk ka bo kurfar shkelje, kurfar ndërhymje, lojtari sulmues te lojtari mbrojtës këtë rast. Se dytë janë të kapt për fanelave, te rastet të dy, po fillimisht mbrojtësi ka qëllim lojtarin, veç te ky ka qëllim lojtarin sulmues. Lojtari sulmues, ky të bëjë me një sulm. Gjyqtari në fushë, ka pranu golin. E ka pranu? Po. Bravo. Po, me gjyqtari n'fushë, VAR-i po e them. Po VAR-i nuk e ka anulu, VAR-i ka thirrë për një rishikim. VAR-i e ka thirrë, VAR-i e ka thirrë. VAR-i ka thirrë për një rishikim. Mirë do që ajo është kur ndërhyn VAR-i. Për një faull më shumë sulm, ç'të e thirrë VAR-i? Edhe ka thirrë, po mirë po gjyqtari, gjyqtari është që vendos. VAR-i s'është që vendos. Gjyqtari e propozo, VAR-i e propozo, gjyqtari e vendos. Se kjo është gol që shpe shumë edhe na, unë po tham, bos, po me që kemi edhe na, nuk kenë baj me një faul, sepse duelet ose. Ja, ja, Për çka ka zëmë aty mu, veç. E ngrebre sulmuese, Po kanë ngre, e ngre këto, pa e marr. Kritere, Bojt e mo, e marr. E marr ne tërhjek për me përfitu. Kush e tërhjek? Sulmuesi. Po e të e largon me se dy durti kjo. Jo, jo, e tërhjek. Jo, jo, Ramet, po ti kis ki marak ti mi llokoje. Merre këqyre mirë, dy porte, dy luftim, o vlo. Nuk kenë baj me dy luftim. Kur vjen momentit e topi këqyre, Te momentit e topi, e dhe te momentit e topi, që? Po jo këqyre para se marrë te topi, ai e tërhjek. Po, Na mundemi me qenë diletante, amator, po nuk është faul. Unë, veç pak, Ramet, unë, në këtë rast, në këtë rast, a do me tregu drejt. Po kundërshton. Në këtë rast. Ai e ka kapi pari. Ai e ka kapi pari dhe kur ka shku në dyluftim. Në këtë rast, veç se një bëjë më sep. Këtë rast, mos t'i shënu golli, unë kam fjallin ta po ta nese. Po, penalti. Këtu është dasht VAR-i me ftu për me një penalti të mundshme. Normal. Kjo është rasti. Po shumë me thjesht. Pengohet lojtari Ky është edhe reagimi i Lirisë. Po. Nëse nuk do të pranoj goli, do duhet të ishte penalti. Gabim e ka dhe Hajrizi edhe ai. Gabim o për ty, gabim o për ty, merre këqyre pamjet. Ti merre këqyre pamjet, ti nuk janë pamje, nuk janë pamje me vërtetu ato që po thet Ramizi. Merre këqyre pamjet tjera, këtu janë pamjet, këtu janë pamjet dhe që ka qitë Liria. Që ka qitë Liria. Trajektori topit, lojtari. Unë kam pamjet këtë, unë këtë pamjet i kam. Këtë pamjet i kam. Merre këqyre pamjet, Po. kur të vjen topi te lojtari mbrojtës. Po. Te lojtari mbrojtës. Po. Kur të vjen, lojtari sulmues. Te cili lojtar mbrojtës orë topi, po s'ka të bajmë re, po s'ka të bajmë re. Lutem regjia edhe herë. Kqyre te topi kur vjen. Ka mundësi veç më ja shpjegoj. Ka në jek se jek. Jo, jo, kush ka në rrëzën e po kush rrëzohet që Kur bën me ran tok, hala e ka dorën Ky e ngre, lojtari sulmues e ngre. Jo, jo. Za topi. Po kqyre ku të bjen tok, ka dalë. Lojtari sulmues e ngre. Regjia. Qite, Regjia dhe herë qite nga dacu, e shet që e kap te lojtari i të vështirë i fundit është që e kap. Qyre, qyre, për cilë, o, qyre more e kap, e kap sulmuesi këto. Qite ka dale, qite ka dale, gjejmë nga dalcum. Na nalë veç ka dalë regjia, kur za topin tok. Ky e ngre, ky e ngre, ja, jo, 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 Qysh more jo, do të më na bu çarnisht një jo, more, jo, një milion shqiptar që janë të na kqyra. Se jena tu pa shka është. Jo, jo, nuk është. Kjo është mi kqyr, kjo mi kqyr me transmetim. Ja, ja. Jo, more. Hajde, trajner. Po unë e kom pa 10 herë.